që ata gjejnë mjeset që ndryshojnë themin showbiz. Ha, në fakt atmosferike shën edhe mbrëm në sheshin e Tiranës, pasi ishte këngëtarja Dua Lipa ashtu si e kemi thënë, e kemi stërthënë të gjitha ditët që do të mbahet në koncertin e saj mbrëm. Ka elektrizuar skenën edhe thuhet që qindra njerëz kanë sfiduar të ftohtin për të qenë në këtë spektakël. Ka nisur në fakt me këngëtaren Elvana Gjata me këngën Kuq e Zi për të vazhduar më pas edhe me performancën e Dua Lipës. Po shumë mirë, shumë mirë. Dua Lipa në fakt dje ka dhënë edhe një konferencë për shtyp me gazetarët dhe e pyetur nga një nga gazetarët që ka qenë aty pranishme, i kanë thënë: "Tani që ke marr pasaportën shqiptare, a do të marrësh edhe një partner shqiptar që të jesh e kompletuar?" Edhe Duaj ka thënë: "No, motor, nga e keni sur tani nuk po di, nuk kam përgjigje." Nuk ka përgjigje. O motor e tha? Motor e tha, motor, e quajti motor. Ndërkohë, pas ndarjes së bujshme, është ribashkuar Tuna dhe ish partneri i saj Kozman. Në fakt nuk dihet nëse janë bashkuar edhe në jetën reale, por thuhet që do të sjellin një duet së bashku edhe kanë mbledhur forcat, po punojnë së bashku për ta sjellë një këngë të re. Kjo është një tjetër temë, u ndam bëjmë shok. Gens për Luka i dje ka thënë: "Paçi mi, të shohim kur shporën kufijt dhe të marrim frymën në një shtet të vetëm." Dëshiron dhe uron që Kosova dhe Shqipëria të jetë një shteti vetëm. Gjenë si këngëtar. Ah, ka i këngëtar, po. Partneri jeni koçet. Po kjo është? Eni është motra e Greta Koçet. Aha, po. Dhe sa të shkojmë të personazhi më i njohur. Ndërkohë, modelja Emina Cunmulaj ka festuar dje 28 nëntorin duke kërcyer në një jahtë në Dukatishte me një këngë shqiptare dhe veshur Kuq e Zi uron të gëzuar 28 nëntorin. Po që arë gjami me motra, që Kim Kardashian në një ndër imazhet e shtypjes së botës Balenciaga reagoi dje pas fushatës reklamuese që ky e fundit ka bërë me fëmijë që mbanin në rrush pelushe dhe të veshur me prazmore të stilit të skllavërimit dhe ajo ka thënë se tani është momenti që unë të flas, duke qenë që jam imazhi kryesor i Balenciagës, unë i deklaroj që nuk do të jem më. Dhe ka qenë mërzitur me këtë gjë që kompania ka bërë, po. Sepse s'mund, unë kam fëmijë vet, ka thënë, si nënë e katër fëmijëve jam e tronditur nga imazhet shqetësuese që kompania të mbaja. Ja, kështu ka ndodhur. Okay. Ndërkohë Florian Marku ka thënë dje që është në pritje bashkë me bashkëshorten të një fëmije të dytë, ata e kanë një djalë, por e kanë ndarë edhe lajmin e bukur dje me rastin e 28 nëntorit të pavarësisë së Shqipërisë dhe ngritjes së flamurit. Se duket kështu kur thua për meshkujt është në pritje? Po shkon. Prandaj thash me bashkëshorten të dy janë në pritje të një fëmije. Okay. Për shumë tifoz Kupa e Botës në Katar do të mbahet mend për kufizimet e saj. Ditën e djeshme Ivana Knoll, një modele kroate e cila është bërë famshme në Kupën e Botës për sfidimin që bën këtij vendi, sepse ka vendosur që të thyej rregullat, të dali e zhveshur, meqense aty nuk lejohet që femrat shohin futboll. Ai jo vetëm që ka shkuar, por është zhveshur komplet tek pjesa e përpara me trupin e saj. Nuk duket shumë e veshur, nuk duket më. E veshur, është goxha e veshur. Arrestoni këtë krijesë, kanë qenë thirrjet e tyre. Po. Ndërkohë me që se si duket të për Florian Markun, atëherë po themi për Eliona Pitarkën, e cila ka zbuluar gjinin e fëmijës së dytë që preta, ajo ka një vajzë edhe ka bërë këtë festën e që shuhet për zbulimin e gjinisë dhe ka thënë që do të ketë sërish një vajzë për të cilën është shumë e lumtur sepse donte shumë që e bija të ketë edhe një motër. Po, po. Madonna ka ndarë foton familjare me të gjithë fëmijët e saj si rallë herë thuhet në media sepse nuk para i publikon dhe këtë gjë ka bërë për festën e falënderimeve. Ikona Popet ka vendosur që të na urojë të gjithëve. Më fal, dashur mirësi familjare. Fëmijët e Madonës? Rroça kocat po. 1 2 3 4 5. Aha. 6 janë të gjithë. Nuk është Madonna që më bën të bëj, është e bie. U qesha. Nuk është Madonna. Po po, 6 fëmijë ka. E marrësh. Babalarzi dihet. Tani po çrëncika. Çrëncika, do të duken që ngjajnë ato me njëri tjetrin. Janë tre të ndryshëm, le sa duket. Ose okay, punë sa. Ndërkohë gazetari Adi Krasta, me sa duket ka marrë nën shtetësinë e Kosovës, e shqiptarit të Kosovës. Si sa duket, e ka marrë se ka marrë? E ka marrë pasi ka publikuar një foto dje në rrjetet sociale të pasaportës së Kosovës, nga Republika e Kosovës, dhe ka shoqëruar me një foto të flamurit shqiptar dhe me një zemër të kuqe. Po shumë mirë ka bërë, shumë mirë ka bërë. Pas 8 vitesh, princi William dhe princesha Kate do të nisen drejt SBA-s, ku do të ndajnë çmimet midisore Earth Shoot. Kjo gjë është njoftuar ditën e djeshme. Kanë 8 vite që nuk shkelin në Amerikë, do të shkojnë tani. Po kështu ka qenë rregullat. Ne e thamë që shkoj ka vdekur mbretëresha, këta kanë bërë lëvizje. Dje këti doli dhe i thashë them për një marrëdhënie me një femër tjetër, po u përgjoni shtruar në atë kohë. Kështu ta mbush mendin. Ndërkohë mbetemi prapë tek familja mbretërore, pasi mesa duke dy kunatat, Meghan Markle edhe Kate Middleton i kanë
zjarë për dorët njëra tjetërës për të bërë pache. Edhe, pa mirë ma, ka njësë me sa duket në funeralin e mbretëreshës së ndjerë edhe po vazhdojnë të përmirsoj dita ditës. Aman, kjo aman, shkojnë mirë dhe dyja pa, nami u bërë. Nami u bërë, të halë kemi. Një shprejnë të bukur në angdi, dy kunata në një derë, si që shusirë. Njëra drisë e tjetëra ferë, po. A, jo të aman, shumë John Legend, dje tentuan t'i vidhnin makinën të shkretit, po, me njëherë pas ju fot dikur të më thonë të makina e vetë, policët e arrestuan edhe ja kanë shpëtuar Porsche në Vockel që kushton shumë pak para. Të Vockel, po. Një akë të këtu, në cepë. Lëja e këtë kemi, a? Këtë kemi.